Dumneavoastră, ne spun că ministru, aia și mechanizăm plajii nepesuie, tipirișnă, segment de după mare, să trebuie de mare form vita dităs. Sapo ca përfunduar, jesa me mave e shtrimi të pishinës, e sila do tjetë një pishinë olimpike, me një të tripur dhe të ndimore, që ku është pjesa e grupit, deti është të tjetë një pishim për fëmi, e cila gjithashtu të tjetë me kujtë të kripur, dhe me një standart pastrimin e piktrimi, që janë parashikuar gjitha nga arkitektët. Njëkosisht, në pjesën që jemi këtu, pjesën mbrapa, do të ketë një parkim të dedikuar me 160 vënde, në të cilin do të ketë dhe vënde të dedikuara për personët në aftësit të vizuara, njëkosisht, do të ketë dhoma shveshje, ambjente dhe tjera shërbimi për gjitha ta që të shkullzojmë këtë kompleks, të cili do të jetë... Të varuajmë të? Po, kontili është i ruetur, arkitektës kanë të ruetur, që të ketë dhe është të punuar për të dhe një variant tjetër, më të promisuar që të përstatët vitë të këturë. Një kohësisht, kanë ecur në metra të rëndësishëm tek shkallarja, që është nga pjesët, besoj, më të vështira dhe më komplekse për këti projekti, në inxhinierët do t'ja ofton vetë, ku përballja me detin dhe problemet e dallgëzimit janë gjithmonë prezente për që të kushtozojnë ritmin e punimeve. Megjithatë, për ato që un kam parë dhe krahasuar me këto që shikoj në këtë investim, duhet një punë shumë cilësore, një standard i lartë dhe me një ritëm shumë të madh. Shkallarja është ende, jo? Po, vazhdon ndej dhe nga ana tjetër. Në zemër projekti, kush kemi bërë është një seksion, ka qenë një element inxhinierik më të vështirë. Kemi zbatuar një metodë relativisht të re, është që janë prodhuar element të parafabrikuar, janë prodhuar në kantier dhe janë vendosur, kemi shkuar në këtë cilë. Është pjesa më e rrezikshme. Është pjesa më e rrezikshme. Ajo pak i rrezikshme me alga. Pse bëhet e rrezikshme? Shumë e rrezikshme. Kemi parashkuar në projekt kangjella inoksi, të cilat do të shkojnë deri në thellësinë e ujit. Prap janë vendosur në distanca të caktuara. Se ju mendoni se këto kangjella do ta ndihmojnë njerëzit i kanalizojnë. Si këtu kush ka qenë në shkallarë të ngjashme? Po jo si standard të kësaj cilësie. Po një promocim arkitektit që të trajtojmë pasë përfaqjen e sipërme, një trajtim uniform, gjerë dhe figurën e granileve, një vësish kryon dhe një përkim. Obrazitet shumë të rakë, jemi në fazën e diskutime për një aprovim. Pjesa e pishinës olimpike që do jetë me standarde të lartë dhe pjesa përballë është pjesa e pishinës. Pjesa përballë ku atje? Ja këtu këtu. Kjo është direkt në kontakt me detin, po. Është ajo pjesa ku ka vetë burë brenda pishinës, si krijon një lloj si kënd lojrash. Jo të rrezikshëm për prerje dëmtimi, goditje, modelja të burë atje. Muri atje ka mbaruar edhe e zgjerimi i rrugës gjë bukur shumë. Po. Zgjerimi i rrugës dhe muri ka fituar këtë, ju kanë dëgjuar disa foto me betoni me zi. Kjo është një standard që përdoret herë të parë në punët publike në Vlorë. Dhe që vërtet është cilësor dhe pa tonalitete shumë të ndryshme. Në gjithë gjendë. Kjo është rikuperuar plazhi vetëm nga investimi publik. Si shikoni plazhin që deri dje kishte segmente të ngushta. Është kjo shkallarja e madhe e Shandej. Kjo vazhdon pas pikë fizike të pikën atje. Pjesa e madhe e Shandej kam shkruar. Po. Ha? Po zgjoj. Kjo është më gjata. Kjo është më gjata. Kjo është segmenti më gjatë. Gjithë kjo pjesa këtu është si vërfaqë, është pjesa e parkimit dhe pjesët ku vjen nga aktualisht duke ecur, janë si vërfaqë plan, që do të përdoren. Do janë gjithë në elementet e shkallarëve që do i qoni atje, a? Po, para fabrikuar, do i qoni. Shkallë do vërë të nga e darra, do përdojnë nga të të vëndë që të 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 të
Вот, я по эти, по эти. Дали момичек, я тоже дали. Muri vazhdon, ha? Ku kemi ndaluar se presim në hyrja e parkimit. Ku të makina dhe gjithë kjo hapësira nën këto, me front të njëjtë me ata atje, si ku është e kontori, gjitha pjesa të mba, deri aty do të arrij struktura e godinës, dhe vetë në katin e parë kryesisht shërbime, katin nën tokë, që do jetë në nivel që jemi, janë 180 vende parkimi. Ideja dhe kur bëhet parkimi, vazhdon e njëjta strukturë betonane i zi, dhe pjesa e fasadës parkimit mbulohet me struktura klaustra të izbuara për të bërë një lidhje uniforme midis murit të zi dhe pjesë parkimit, mos duket një pjesë e ndarë nga gjithë projekti. Muri është super. Opa. Gjithë standardi është super, sepse nga punë publike që kanë Kjo me ndërëjet e përfunduara është larë, është pastruar, që një një aditivi dhe zine. Arin është 100% i pabëshushëm nga ujnë, që ose ne edhim ujnë me presion këtu nuk e thit, përveç se kësa e ruan gjithë kohë zgjurën të tilë, të zetë. Dhe në që është bëjnë? është tip rezine, tip pabë mbrojtë. E a dhe në gjurë. A duke që i nesë? Po, në të janë shërëtuar dhe zbrata. Që dhe të një shtalë, në arkitekti është konceptuar dhe gjyre bakë, dhe lidi pjesën e rrugës i sivëmi me shë të tërën në Ku? A të duke në pjesë e të tila e shtalë? E bakë? E bakë. A që është interesante e shkërë ministër është që, pavarësi se kise ide sigur, plajji do zhduke nga vendosja e platformave të betonit dhe eskalareve për balë, për ku në razi që rikuperuar një sipërfaqe e rëndësishme plajji dhe një standart shumë të mirë, me zhavord natyral që të ardhë dhe i të pozituar gjatë sezonit dhe e rëtë që të kutët me dalë, dhe kryon vërtet një atrakcion. Kërë atë është shëtitorja nga pjesa e lungomare njëshit, shëtitorja me tisha, 7 metrosi dhe atje linja 3 që lidhet me lungomare njëshit, vazhdojnë deri të pjesa e kërë në baron pjesë. Vazhdojnë shëtitorja? Vazhdojnë shëtitorja, pa ndër përë dhe të uniformë. Shtalë është të I vetëmi pjesë që ndryshonë është deri këtu dhe me flash natyral, nërsa këtu këtë seksioni me shkallat. I pasurin dhe shkallat? Ka dhe përstu dhe poshtë. Dhe të një gjudi e qkallare e gjatë, e panastije. Në zonë, dhe fritë e të pishinë në përmjë, dhe zonë ati ku e kam prapë, për të shkuar deri në fund projekt. Në fund të projektit jemi prapë një segment të vogël që përseritet me plajë natyral. Në pjesën e sipërme, do a bëri me rërë? Apo është e gjitha e trajtuar? Pjesa aty ku kaluam ne? Pjesa plajit sipër. Pjesa e plajit sipër me ndërës njështë njëra opsir me rërë naturale, pjesa tjetër me granil të imër. Po si përfaqe aktu e krijuar është... Përse rrugë është... Pa frikë... Dy fishe gjusë. Po. Ha? Pa frikë, po, pa frikë. Po që ajo ishte si, si ku futë është në i gjepë, falco. Këtë është nga investime të burë të bugra dhe ma atraktive që janë realizuar në bregdete. Sigurisht ashtu me lungë marën duke si korumcion, kështë këtë tjetëri ka një standart të nashtë dhe punimesh, dhe projektimi, dhe në njëra se si po zbatohet është vërtet impresionuese dhe është meri të shumë të mirë. Unë amërë? Si, dhe ata, jeni një. Do integrohen të? Po ishen? Do të jetë parkimi i ri me gjumën e kësaj dhe gjithë fasada e parkimi do jetë maskuar me ato elemente të të kryon një izim. Jo. Do prishë. Do. Ajde si sheba, ajde. Do. Poj se kemi krepur gjurëmën e fundit të projekti, aktualisht me mundi mbajtë së rrugës i në segmentit. Ka një sotri në pranverë në ashtë. Në qërë që fillojnë bëthejnë atë për e duke djajtë, që fillojnë bëthejnë për
dhe themi vetë pra, nga ana teknike është përfunduar. Nga ana teknike përfundohet, po vetëm kurse kontraktuale. Parkimi nga ana teknike është shumë i vështirë. Shkojmë gati 3 metra në nivelin e detit. Jemi gjithkohë prezencë të ujrave. Okay. Mirë punë bar. Ana.